Përshëndetje ti Tami Mos. Përshëndetje Era, mirë se ke ardhur. Faleminderit shumë që ke pranuar ftesën. Me shumë kënaqësi. Por herë të parë unë kam një politikane në rubrikën Një është ti më erën. Më vjen shumë mirë, atër shpresoj që politikën ta shohësh në ngjyra më të mira se sa që njihet politika përgjithsisht në Kosovë. E vërtet, kështu është. Gjithë menojna e kena ju të gjithë, po disa e kanë mendim keq për politikën. E kanë dhe bëjmë gjithë përgjithsin nga pak për këtë, disa ma shumë, disa ma pak, po arsyeja është që është po politika zakonisht si instrument për mi realizu qëllimet e veta. Për dirisa ideja politikës është si mekanizëm për me i realizu interesat e qytetarëve të secilit vend, këtë rast Republikës së Kosovës. Pra ndaj sfid për ne është me regulu imazhin e politikës, me tregu që jo gjithë politikanët janë vetëm për interes të vetin, por edhe për interes qytetarëve, të fëmijëve, të profesionistëve, të plegjve, pensionistëve, të gjithë atyre që janë të angazhuar dhe kanë nevojë për një përfaqësim të mirë, edhe po mundohemi e po angazhohemi më shumë e më fort në fakt për me arrit një ditë ku kemi me qenë krenarë dhe me politikë. Sa ki ku me qëndru me familja? Qëndroj, më varësisht nuk janë gjitha ditë njëjtë, fatmirësisht, ka ditë ku për shembull jam 15 orë jashtë familjes ose jashtë banesës, ndërsa ka ditë ku jam shumë ma gjatë edhe ku muj me qëndru me ta, për shembull me pas darken bashkë, me kalu kohën, me ngjesin e hershëm, zakonisht e kaloj me detyrat e Edoni, djalit tim dytë, që është 9 vjeç, më i vogël se ti, edhe Adri, i cili është 15 vjeç e i cili tash është shumë i fokusuar në mësime edhe në sport. Çfarë të pëlqen më shumë tek karakteri jot? Te karakteri im ndoshta çka kisha shumë të më thon dhe me e në fakt me e dallu çka më karakterizon është konsistenca edhe këmbgulësia. Do më thon vazhdimësi për gjanat që besoj, nuk heq dorë. Jam mundona vazhdimisht me angazhu edhe deri sa të arrite rezultati cilin e ka marrë përsipër si detyrim, obligim apo edhe besim timin, nuk heqi dorë. E që të pëlqen ose jo, tre gjëra që kështë pas dëshirë të ndryshosh tek vetja jote? E para ndoshta me qenë më pak emocionale në temat që janë të përgjithshme, se e marrë me zemër edhe punën edhe angazhimin politik. Kjo shkon me kohë, gradualisht, po shpresoj që me kalimin e kohës ja nisë edhe duket, do me thëmë, bëhet më shumë rutinë edhe pse vështirë, se kom atë bindjen që në momentin kur të heqet emocioni prej punës, atëherë nuk është puna me vlerë. E dyta, ndoshta me i dhonë mas te për fokus udhëtimeve edhe planeve ndryshe, jo me pas një trajshmëri koha, e shohim që ose jemi me pun, të njëten, do me thonë, dinamik, ose fundjavat kalojmë me një aktivitet kështu fizik me dal, me ec, me vrapu, me bo diqka, edhe më ndi vazhdo njëjtë. Kështu që është mirë, edhe pse pandemija tash po na kushton, po është mirë me planifiku, me dal me pa vende të reja, edhe natyrisht me njoft njerëz të ri. Dhe treta, ndoshta me delegu punën ma shumë, njihna si personi cila merë përsi për shumë punën nga rëkohet, edhe në momentin e se dikush nuk përgjigjit mirë dhe shpejt për me punën që delegoj, atër vazhdo e kry vetë. Këtu e di që duna me punu ende për me mësu si me delegu punën me sukses. Se gjitha këto fjallë që i thet, tash përshkruaj vetën me tri fjallë. Tash po ulli me pak, që shka thonë Labinët Gashe, tash e ezja u bo e ulli në pak. Okej, okay, po ullemi, urdhna, Era. Unë ullem këto, okej. Okay. Ullem këto. Me tri fjallë. Këmbgulse, konsistente edhe emocionale. Okej, okay. Cili është ushqimi që e përgadit mas shpesht e në shpe? Ushqimi që e pregaditi ma shpeshti nuk kom një rutin zakonshme, por qka s'pregaditi është mishi, nuk e ha mishin as mishin e kuq, as mishin e shpezve. Nga njëherë maral, mishin e peshkut, po zakonisht qka pregaditi ma shpeshti është ushqimi që ka për bazë perimet, edhe drithrat në këtë rast, ose thekrën, orizin, thjerzat, pasulet, e kështu me ratë. Momenti ma i sikletshëm në kuvend?
Ka shumë, fatkeqësisht, ka momente të cikletshme, po ndoshta më të cikletshmit janë ato kur debati rrshet në rrafshin personal, do më thonë kur nuk flasim për çështjet, po ja, fillojnë deputetët me u sulmu në personale e ajo natyrisht që vështirëson edhe gjakftosin, por gjithashtu edhe mendimin e qartë. Ta është qeshim pak, të regon do një Barcolet? A, Barcolet... Çka me tregu Barcolet pak si vështirë, ndoshta me tregu një moment qesharaka, mundem? Okej. Okay. Moment qesharak po e tregoj kur kom qenë kryetare komunës së Gjakovës, një delegacion që kishte ardhë prej organizatës suedeze për zhvillim, e quajtur SIDA, kishte ardhë në takime dhe ishin prezentua aty për para në zyren para me dhe kishin thonë që do më thonë kemi takime kryetaren. Edhe ai, emërtimi SIDA i ka e për shtypjen asoj njënës prej asistenteve aty që këta janë ardhë me diskutu për SIDA-n, smundjen SIDA. Edhe thret drejtorin e shëndetësisë. Në fakt ata ishin ardhur me bisedu për një projekt për pyjet. Edhe tash erdhi drejtori i shëndetësisë, ata fillun me bisedu, edhe ai drejtori po e shikon veten se po e shesh këta po folin për drojt, edhe për pyjet. Edhe unë e pyta thash, në fal, e pse keni kërku drejtorin e shëndetësisë? Ai tha, jo, mua mftun. Kur po e pyes atë asistentin, tha, po tha SIDA në shta për shëndet. Tha, jo, organizata e ka emrin SIDA, këta janë ardhur me bisedu për drojt. Ka qenë një si më thon, gallat e qeshun e madhe gjithve dhe mandej kemi ndru drejtorin e shëndetësisë me të bujqësisë. Ta shumë po ta kalzoj t'ju një. Ja ku mboa dhe labinët gashit këtë Barcolet, me me thonë, hajgara. Êshtë qëtu një market, këshyra, qëtu një, ose qëtu, qëtu. Edhe, po, e zvogloha pak. Edhe qëtu ardhë një person i thjesht edhe la një bicikl edhe ka shkru mos se prakne. Edhe u hinë market. Ku e kalon biciklen? E kalon qëtu? Po, a tha mos e prek, pse e prek e ti? Kjo është... Vështë me mbajt gishtin kështu. Vështë kështu, pra. Vazhdojnë e pytjen e radhës, cili këto në thabona pytjen, qëfar me ndoj për Ira Begullin? Qëfar me ndoj për Ira Begullin? Ajo do t'jesht ti, apo? Për Irën mendoj që është një vajzë shumë elokuente, e gjallë e dashur, por gjithashtu për Irën e cila ka një potencial të madh edhe veç më i miru shumë suksese në karrierë. Faleminderit shumë. Çfarë të pëlqen tek politika? Tek politika më pëlqen kontakti me njerëz, më pëlqen fakti që e merr përsipër angazhime për me punu për të tjerët që beson se mundesh me u kry punë, e në veçanti me shumë kënaqësi kam realizimet e projekteve, ato gjëra që ti marr përsipër edhe në fund ku orzohen me sukses, për shembull një rast me ndarë me ju në për arritja e marrjes donacionit për me ndërtu qendrën e hendikosit në Gjakov për fëmijët dhe personat me aftësi të veçanta. Pastaj arritja e ndonjë projekti më të madh që ke punu shumë edhe ka pas shumë sfida dhe tjertë nuk kam besu, por është realizu, si që është rasti me qendrën e parë, Bonevet në Gjakov, Makerspace, që është edhe për fëmijët e moshës tënde, edhe për tjertë, mdhaj. Gjanat të tila që e zbukurojnë jetën ose angazhimi në përshamon në kuvendin e Kosovës për skemen e veçantë për ndim grave në biznes, kur bom për pjekje arin me i bind deputet edhe votojnë në favore dhe dim që kanë me përfitu gratë dhe të tjere që nga përcjelin, ajo është pjesa ma e bukure politikës. A kene me buna e projekt madhë për fmi? Është domosdoshme, e para projektet ma transishme sot në Kosovë për fmi, është pastërtia mjedisit e ajrit, tokës edhe ujit, si kështu e përgjithshme për gjithë, e dyta është lirimi i hapsirave, shtimi i hapsirave gjelbra dhe hapsirave ku fmit munden me pas aktivitete fizike, kreative, inovative. Ma merë mendja që i kemi fëmijë të mrekullueshëm, po e shoh që po janë autodidakt, po e mësojnë gjuhën, po e mësojnë programimin, po e mësojnë teknologjinë informative, pa i mësu askush, vetëm t'u i pa ose t'u i përcjell, për shembull videot, mësimet në YouTube, e ma merë mendja që është e domosdoshme që me punu drejt për drejt në kurikul, me avancu kurikulin e shkollës, që fëmijë tonë kur dalin prej shkollës fillore dhe pastaj të mesme, me qenë krejtësisht gatshëm edhe për tregun e punës, por edhe për fakultet, kur vendosin me studiu. A mendojnë që duhet të ketë më shumë emisione për fëmijë?
Gjithsesi, edhe ma shumë këshilla për fëmijë, për sfidat që i kanë, sot ju keni shumë ma shumë sfida se që kemi pas ne, balafaqoheni me kohë dhe ekspozim të gjatë, në teknologji informative dhe në ekran, në gjuhë, në bullizëm, në elementet të cilat, kohën tonë ndoshta dhe që në trajtu shumë. Tash duhet e para mu trajtu, edhe e dyta duhet domosdoshmërisht me qenë ma afër dhe me kalu ma shumë kohë me ta. A me ndonë dhe një herë që one ku me dojnë lidhje direkte në shash? Po pas një problem, bile mund është prej këtu me shku me një herë me dojnë lidhje direkte në shash edhe po besoj që kime kry shumë me sukses. Kena me dojnë me Antigonën live, bile. A, shumë mirë, përshëndetje Traklis. Traklis. Unë përshëndesh për në studio. Unë përshëndes Kekën, e përshëndes edhe momin tem shumë, po përshëndes edhe Antigonën. Edhe unë i bashkan gjitën përshëndetjeve tua, e përshëndes Keken, e përshëndes mamin tënd edhe Antigonen. Faleminderit shumë që ke qenë pjesë e rubrikës një është të kemë erë. Shumë faleminderit që ishte kënaqësi dhe faleminderit që ma zbukurove ditën. Faleminderit ty tash po të përqafi unë, a? O, faleminderit shumë që ke qenë pjesë e rubrikës. Kurse tash erdhi koha që ta përmbyllim rubrikën, kaq kishte për sot shikues të dashur, faleminderit shumë, ju dua dhe ju përqafoj fort.